Shtrëngohë mirë se po të vinë ditë të zeza për ty. Ja si vjet janë mot, ka me të mërë përshan një zot. Ka me të shku vera e moti, se me marrë nuk je i zot. Përshëndetje nga ndëm Lala dhe mirë se erë në podcastin tim. Apo mino që së më shkon edhe mu një podcast i tillë? Jo po, tash mas që bëna unë e bëni krejt, s'ka problem. Lendi, ta bën muzikën me zemër apo veç për pare? Mendoj që Bënë modest, tash mas të bën mendoj që veç për një fjallë goje, veç për inati. Dhe ma sot, dhe ma kohën, dua ta takoj. Ja t'je këno ma mirë si une. Inshallah. Apo ta marrë një ma që këno ma mirë si une. Po që dita që më tha, apo kupton, e knoj, pse jo. Kuj t'i thuj faleminderit për gjithë ke sukses që e ke? Printe mi e bënë të pamundëren, kursime, ndoshta edhe borç kanë hyrë. A bën me pa qysh pe kallë, ati që tha unë e kallë e bëj. Dashurin e përro moj vaj, o kur mos e harroje. Dashurin e paroj zemër, kur mos e harroje. Bashkjetes. Përshëndes. Armatur. A je martun? Ma titëm. Je gjithë shumë me burin tënë. Normal që fjallin e fundit e sa blerimi. Burë, okej, së kështu e nu që ty. Mirë po ka njëre falenderoj për durimin që ka pas aj me mua ato vite, se për me kam qenë një person krejt tjetër. Jenda o bre jenda, o sa keq ke bro. Jo mërzit 7 vjetë ke prit më bonon. E vërtet, deshti zoti, mas 7 viteve u bora non. Lindit, unë kam edhe një surprizë për ty. Kisha pas që me këshyrë. Tash e di moj non qa është e vëllati. Tash kur prindu bona vet. Do një edhe me më kuptu që për me kam emocione shumë. Nuk isha ndalë këtë moment, veç të qajtë.